Percussion. Ai, fantastic. Nu timp să oamenii cam de... Timp să ne iubesc, să mă snuc. Ale eu, te aprișim. Să când două gândi să te duci, mă gata tot, tu. Gata nga zona jonë. Ana Leon, do të marrim dhe sot, sot është festa jote. Po, do ta ndihmosh, të ne të ndihmosh. Ana Leon do të nderoj me një këngë. Provoj një, se edhe ora është ama. Dëgjoj Miletin, ata thotë erdit. Dëgjoj Miletin, çka këngë. Tani si do bëj ky? Hajde, shit. Ti do bësh I say to pick. Jo, bësh shu. Iso quhet. A zona ime Labris quhet shu Iso. Dhe mban kështu, kur unë këndoj t'ja bën eja, në këtë moment është siç është ajo në Brazilin që. Kjo është ti? Jo, kjo. Është kjo, si kjo, si kjo. Hajë se ndimoj dhe ne. Lëse, prit. Unë dhe e kleso bi me e. Po, vazhdoni. Tani, merja ti. Sa të pinjë. Jo, vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni. Që mërë dhe mërë dhe Hey, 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 hey,